Flakintripal, vi ont on dobi tu, na hapsu ja de sagrava, de mo pas flakintripal, ko je... Si ka vajdu so muaj, po se mi gjithë puna ke mi, a jitu do që të filtrojmë për ka patur? Kemi patur dy rase, kemi të kumore të dojim, kemi bërë gjitha të veprimet tona, kemi të grupin tonë që mërë dhe të sërëmi infekcionistin, pas që infekcionistin bëhet të examinime të oksishme në skani dhe pasaj tampon, mbaj të shumë bëjmë të tonë izolimi, dhe sa dalë dhe përgjitë dhe pasaj që të është negativ, shkën të shpia, përse po është pozitiv, shumë dhe kemë të... Mirë, unë besoj që shumë e rëndësishme që të vijoj të riazi, sepse të këtë ju, tashme janë mbledhur për një muaj të gjithë urgjenta, dhe të pak të në kishë filtër në dimon, të kemi sa më pak kontaminim në ambjendët e brëndshme të spitalit. Pasë të të filtrimi në rase të kirurgjiz dhe të të vëzëgjiz, të lida rase të internet, së pojnë direkt rase të gjitha e në të lepë. Dhe të nëmisi këtejmë brafë që pusët e filimit të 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 Mirë, shumë mirë. Atëherë ne do vijojmë në këtë organizim dhe do vijojmë ta mbajmë sot për sa kohë që do jetë ende situata e NZ. Faleminderit. Mund të mbarë. Në të bëni si është si ka qenë ngarkesa në spital me gjithë ngarkesën, po themi të dy, edhe që sot ose edhe që çet ndroshë. Ngarkesa ka e spitalit ka vijuar si në 50 parametra si shumë të shëndetë para shpallës emergjensës. Por tani janë redukuar traumat për një urgjencave që kemi më pak trauma dhe më shumë urgjenca kirurgjikale apo të smurët që bënë nga patologjit në një. Po, si nga pjesë është e një nga gjithë për kështë. Po, dhe është rëndësishme që është përbaluar me të njëjtin staf dhe ndërkohë ju kanë ardhur edhe në ndihmë nga spitalet e tjera. Është përbaluar me të njëjtin staf që kemi, kemi marrë të përcime të përcime të përcime të Vetëm do të thoja që duhet të vijojnë të familjarët mos lejohen në asnjë mënyrë në hapësirat e spitalit, jo vetëm të thoj se ka lejuar ligjërisht, por edhe sepse ne duhet të vijojnë të jemi po shumë vigilant, pavarësisht se janë urgjenca, do duhet që të marrin informacion dhe të kryejmë hapësira dedikuara, që mjekët të informojnë qytetar apo familjarët e pacientëve për stafin e natyrës shëndetësore, mos kemi në asnjë mënyrë zhvillime të qytetarëve apo familjarëve edhe në hapësirat e jashtme të spitalit. Dënda në ndjenë e gjënë, sa po njënë të një vendohë të gjithë në hërgjë, që në rrasë të një të shkjurë që dushohen për që mund të në kontaminuar me COVID, atë stafin që veshur me veshën speciale, që dënë të gjithë në pacientit, dhe në rrasë të shkjurës, në një vërë të në izolirë që në një ambjën të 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 kosarë. Ne do të putemi të rukot duhet që të gjithë protokolleve të sigurisë në punë, të veshjeve, të gjithë elementëve dhe parametrave të mbrojtjes personale, por gjithashtu edhe përsa i përket të organizimit në raport me punën që i përket kirurgjive, qoftë atyre të urgjencës dhe qoftë patologjive maligne. Unë... Atëherë, gjatë sekuarës,
Gjatë sekuens, si që tjet nga shumica e medjave po dhe spitaleve me njëve kemi përvaluar urgjensat kirurgjikale të cilat kanë qenë parashikuar të bëhen të spitalin në Tereza, jo vetëm urgjensat kirurgjikale, por edhe ato të morale, të cilat janë realizuar me sukses nga stafet tona. Të gjitha rastet kanë dalë shumë mirë, nuk kemi patur komplikacione gjatë së kohe, çdo gjë ka shkuar mirë, pa ndonjë problem të madh për të përballuar nga stafet tona. Kemi patur mesatarisht rreth 10 ndryrje në ditë, duke përfshirë këtu ato tumoret dhe urgjencat kirurgjikale të mbëfita, siç janë apendicitej ose apo në ikolecistin parkur që është të përbuar në gjithë të Në këtë situatë, shqetësimi më i madh që ne kemi pasur është që ti garantonim të gjithë qytetarëve shërbimet e bazës, pra ato shërbimet e urgjencës për të mos munguar, pavarësisht situatës që ne kemi përballuar me Covidin, prandaj arritëm që të vendosnim përqendrimin e shërbimeve të urgjencës në spitalin e traumës për të siguruar që të gjithë kirurgjitë të bëhen në një strukturë dhe gjithashtu dhe patologjitë malinje. Pra, unë e di që ju keni bërë dhe keni përballuar në fakt këtë muaj një punë shumë të madhe, janë rreth 4000 urgjenca që ju keni pritur për gjatë gjithë këtyre ditëve dhe gjithashtu janë më shumë se 16 apo deri në 20 ndërhyrje kirurgjikale të kryera në ditë, ku janë jo vetëm ndërhyrje kirurgjikale, por janë përfshirë dhe patologjitë malinje. Kjo sepse ne për post Covidit që tashmë është në prioritetet e pasi e dim shumë mirë se çfarë na është dashur që të përballojmë në raport me situatat e krijuara, qoftë me hetimet epidemiologjike, qoftë me shtrimet në spitale, në terapinë intensive, për fat masat që mori qeveria arritën që ta zvoglonin kurvën dhe ta shëshonin atë, pra mos kishim ngarkesa në spitale, por paralelisht kjo nuk do të thotë që pjesa e të sëmurëve të tjera, e patologjive të tjera mos trajtohen që në kohë, ndaj neve bëm një organizim të sistemit shëndetësor që të mos mungonte as pak kujdesi për të gjithë të sëmurët apo pacientët e tjerë që ka nevojë për kujdes shëndetësor edhe cilësor. Ndaj unë thjesht ju inkurajoj që të vijojmë, kjo nuk është një punë një dite, as një punë një muaji. Ne do të vazhdojmë ta kemi këtë organizim të përqendruar te trauma me suportin tuaj, por edhe mbështetjen e të gjithë ekipit të QSUT-s, të kirurgëve sigurisht, edhe të infermierëve, por edhe të spitalit Shevçenko Droshi që të vijojmë edhe në këtë fazë pra që jemi, për të organizuar të gjithë kirurgjit në këtë spital. Dhe sigurisht më pas, duke parë se si do të evoluojë epidemia, do të shohim edhe rihapjen e sistemit shëndetësor, duke filluar sigurisht nga QSUT-ja dhe duke ju garantuar gjithashtu që do vijojë edhe rihapja e të gjithë operacioneve të planifikuara. Jemi ende herët për të folur për ndërhyrjet e planifikuara dhe duhet përballojmë urgjenca, duhet të jemi shumë vigjilent për sa i përket të mbrojtjes personelit, por edhe mbrojtjes të pacientëve. Deri më sot kemi rezultate të kënaqshme që kanë ardhur pikërisht pal mbrojtjes që i kemi siguruar mjekëve dhe infermierëve dhe nuk kemi patur shifra siç kanë patur vendet edhe europiane ku mjek infermier janë infektuar edhe kanë vajtur madje edhe deri në humbje të jetës. Faleminderisht kjo tregon që kemi arritur që në kohë të zgjidhim shumë çështje të cilat kanë dashur vëmendjen, por edhe sigurisht fal jush që keni patur një vëmendje maksimale në të gjithë protokollet e sigurisë, në veshjet, në zhveshjet, në kujdesin për ju, për kolegës dhe duke ruajtur pra të gjitha ato parametra dhe e sigurisë që nevojitet të jenë pra në këto momente. Unë nga ana tjetër e them dhe njëherë e kam patur gjithmonë me rak në këtë situatë se si po shkon trajtimi i qytetarëve të cilët kanë problematika të urgjencës edhe atyre që kanë patologjitë malinje. Prandaj erdha këtu edhe për të bërë një raportim me drejtorin, por edhe me ju për çfarë problematika shumë keni hasur, por dhe punën që është bërë për të falendëruar padyshim për gjithë punën voluminoze të përballuar dhe për që është përballuar me shumë sukses nga ju, por edhe për të thënë që i kemi gati dhe ekipet e tjera që mund të zëvendësojnë në momentin që ju do të keni nevojë pra për të zëvendësuar apo edhe për të pasur si mbështetje në punën tuaj të përditshme.
Për të njërë atë të që ju prezentuam pak më parë, në të njërë të ajo që ju ka që para praktisht para se pacientit të kina mbjën dhe të urgjendës, ku ka personel të veshur në veshët speciale në që bënë fitme primare pacientit dhe në rrasë të dëshon e kësë përndon në egzodimit. Në dërko, kapacitetet të urgjendës kanë qenë nëse të mjaftush në për të valuar situatën e re në cilën neve jemi vendosur, me të gjitha stafe që ne kemi raporduar me në bashkëpunim me shefat e shërbimeve që jo vetëm të kryej shërbimin dhe pacientët marrin shërbimin e duhur dhe të merituar, por ndërkohë kemi edhe kujdesin për të ruajtur shtatet nga kontaminimi i mëshëm. Dhe deri më tani neve do të kemi përveç trajtimit me sukses gjitha çmuar të gjithë çmuarve pa komplikacione ndërore të tyre, kemi patur në ka rezultuar i suksesshëm edhe ruajtja e shtatit mjekësor, pasi nuk kemi patur kontaminime këtyre gjatë aktivitetit. Kështu që deri në këtë moment e themi që situata ka qenë e përballueshme dhe e përballuar me sukses. Dhe këtë jemi duke bërë edhe tani, jemi duke vlerësuar me shumë kujdes të gjitha fazat edhe të hapjes të sistemit shëndetësor, të cilat për të vërtetë nuk do të jenë aq të shpejta sa ndoshta elementet e tjera të hapjes së shërbimeve të tjera, pasi duhet që të garantojmë pikë së pari mbrojtjen e pacientëve, mbrojtjen tuaj dhe të sigurojmë se të gjitha ato shërbime të cilat tashmë i kemi organizuar në mënyrë të centralizuar sa i përket të smurëve që kanë që konstatohen apo që diagnostikohen me COVID dhe gjithë smurëve të tjerë të cilët vijojnë dhe trajtohen edhe në spitalet tona rajonale dhe bashkiake. Pra puna nuk ka ndalur në spitale, vijojnë të kemi, sigurisht kemi flukse të ulura dhe të reduktuara për arsye të planifikimeve, por nga ana tjetër për pjesën e gjithë patologjive urgjente, urgjencave kirurgjikale dhe atyre malignje, puna ka vijuar dhe do të vijojë si deri më sot me intensitet maksimal dhe me përgjegjësi maksimale nga të gjitha stafet tona mjekësore, kudo në vend, për qoftë në Tiranë, qoftë edhe në qytetet e tjera, ku spitalet po vazhdojnë punën dhe mjekët dhe infermierët po bëjnë një punë lavdërueshme. Punëve infermierëve, ne kemi krijuar edhe një grup gatishëm i të stafit të infermierëve që kemi në ekip rezerv që në rastin e keq, në çon se do të vinë rast që ne të ndihmojmë të gjithë punën kontinuar, kemi ekipin rezerv tjetër që e zgjon në mbështetje të përgjithshme. Pavarësisht situatën e kemi në kontroll, furnizimet i kemi maksimalisht, ne veshim me të gjitha gjërat e nevojshme. Dhe në të moment e më ma shumë mirë. Atëre, si që thabë, për pak më parë edhe kolegujim, dhe tani kemi marë për si për urgjensat e Tiranës, dhe gjithashtu dhe urgjensat onkologjike, ose në sakt pacientët e smurë me tumor që kanë pasur nevojë që të operohen në kohë. Nuk kemi pasur problematika në marrjen nga kinë të këtyre pacientëve, puna ka funksionuar dhe ka ecur normalisht. Dhe me gjitha, ajo që është besoj për të theksuar është që nuk kemi pasur problematika as të pacientëve që kemi dalë apo të kemi pasur komplikime COVID pas trajtimit në këtë spital. Unë dhe doja që t'ju shkëpusja shumë nga puna juaj, sepse di që vjojnë urgjensat dhe shohë që ka flukset e her pas hershme. Dua që edhe njëherë t'ju falenderoj për punën, t'ju sef edhe njëherë të regoni kujdes maksimal në protokollet e veshjes, zhveshjes, asgjë nuk do të mungoj për ju sa i përket të gjithë materialeve të mbrojtjes personale, që janë arma kryesore në fakt që ju kemi, që neve kemi gjithë bashku për t'i bërë ball dhe për t'i qenë në kryet të detyrës për të shërbyer ndaj qytetarëve. Ndaj do të shihemi së shpejti dhe së bashku me kontributin tuaj dhe ashtu siç po bën gjithë sistemi shëndetësor, le të fitojmë çdo ditë nga një betejë në mënyrë që të fitojmë edhe të luftë me këtë armik të padukshëm, që sigurisht e them edhe një herë, nuk jemi në fund të luftës, jemi në mesin e saj dhe do duhet akoma vigjilencë, shumë këmbgulje dhe shumë punë për të përballuar këto momente të vështira që po kalojmë. Faleminderit të gjithëve dhe shihemi së shpejti. Punë të mbarë.